Kryetari i Partisë së Demokratike Lulzim Basha në një dalje të posaçme për mediat ka thënë se kryeministri i vendit Edi Rama ka paguar 80.000 dollar për një foto me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama. Basha ka theksuar se ky fakt është zbuluar nga autoritetet amerikane. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një dalje të posaçme për mediat ka thënë se kryeministri Edi Rama ka paguar 80.000 dollar për një foto me presidentin e SBA-ve Barack Obama. Basha ka theksuar se ky fakt është zbuluar nga autoritetet amerikane dhe tashmë kryeministri shqiptar është nën hetim. Nga ana tjetër, ai ka bërë thirrje prokurorisë të hetojë për këtë aferë e cila lidhet kokë-këmb me krimin dhe korrupsionin. Ndërkohë që ka theksuar se kjo është drejtësia që do Rama, drejtësi që i ngjan atij që ka kryer një krim. Departamenti Amerikan i Drejtësisë bën të ditur se një shtetas shqiptar amerikan kishte marrë 80.000 dolar nga një burim i huaj, duke e ditur se ai do t'i derdhte të këto para në fushatën elektorale. Ai kishte shkuar në San Francisco në përpjekje për të siguruar një hyrje në një event për mbledhjen e fondeve me një shtetas të huaj, Edi Ramën, të cilit i ishte ndaluar hyrja, por cilit ju mundësua një foto me presidentin. 80.000 dolar ka paguar Edi Rama për një foto. 80.000 dolar për t'ju hedhur hisujve shqiptarve. Në rrugën e ti, dhe të marrjes pushtetit, Edi Rama nuk u ndal para asgjëje.